Kompozime muzikore të këngëve pop e rock, të kënduara nga Madonna, Queen, Rolling Stone apo The Beatles, luhen këtë mbrëmje në orën 20 në koncertin Don't Cry for Me Argentina në opera nga Orkestra Sinfonike e Teatrit dhe dirigjuar nga maestro italian Roberto Molinelli. Fëmijët e Qendrës Kombëtare të Kulturës për Fëmijë ftojnë bashkëmoshatare familjar të njihen me punimet e tyre në pikturë përmes ekspozitës Rrugtimi Ynë, të çelur sot në orën 10 në Kalanë Tiranës. Dashuri e xhelozi, a do të mbizotroj poezia e shpirtit mbi varfërinë dhe poshtrimin social? Shfaqja Ndraime Rina me autor Pëllum Kullën e regjit Spiro Dunit pret publikun këtë fundjavë në orën 20 në Teatrin Kombëtar. Në Teatrin Aleksandër Mojsiu në Durrës, voglushët mund të ndjekin sot në orën 10:30 e 11:30 shfaqjen e Teatrit të Kukullave Vajza e Luleve nga artistja Sheguse Bebeti. Komedia nga Entja në Tente me regji të Milto Kutalit shfaqet sot e nesër në orën 19:00 në Teatrin Skampa në Elbasan.